Lirohën nga burgu katër të arrestuarit nga policia për shpërdorim të detyrës edhe ndërhyrjes në rrjetin e ujësjellësit të kryeqytetit. Gjykata e Tiranës vendosi të lirojë nga qelia shtetasit të arrestuar Arben Myftaraj, Pandeli Gegeni, Dritan Gocin dhe Besim Xhabaftin. Sipas vendimit të gjyqtarit të masave Julian Haxhiaj, të dyshuarve Myftaraj dhe Gegeni ju caktua masa e sigurisë arrest shtëpie, ndërsa për Xhabaftin dhe Gocin, punonjës të ndërmarrjes ujësjellës kanalizimeve të Tiranës, gjykata urdhëroi lirimin e tyre duke caktuar masën e sigurisë detyrim për paraqitje. Kjo masë u kundështua nga prokurori, i cili kërkoi nga gjyqtari Julian Haxhiaj të caktojë masën e sigurisë arrest me burg, me afat 30 ditor për tre të dyshuarit, Myftaraj, Goci dhe Gegeni. Sipas akuzës, me emërimin e ri të drejtorit të ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimit, është urdhëruar kryerja e një kontrolli në zonën e Dajtit. Gjatë inspektimit, hetuesit thonë se kanë konstatuar se në depozitat e ujësjellësit të kryeqytetit është bërë lidhje e paligjshme që furnizonte me ujë kompania FU Fera, që prodhon, ambalazhon dhe shet ujin kristal, që ndodhet në linjës të zonës së Dajtit. Kjo kompani furnizoi me ujë nga ujësjellësi shtetëror dhe më pas tregtonte bidona që mbushte nga këto depozita, duke tregtuar si prodhim dhe përpunim i kompanisë së tyre. Për këtë lidhje të paligjshme, sipas prokurorisë, punonjësit e ujësjellës kanalizimit të zonës së Dajtit nuk e kanë parandaluar, duke i shkaktuar shtetit dëmë të konsiderueshme financiare. Përveç kësaj lidhje të paligjshme, duke ndërhyrë në rrjetin e ujësjellësit, prokuroria thotë se të dyshuarit nuk i faturonin kompanisë shifrat e sakta të ujit të konsumuar nga fabrika e prodhimit. Sipas hetuesve, për llogaritë të kësaj dosjeje, policia ka shpallur në kërkim administratorin e kësaj kompanie, Florim Fera, dhe 6 persona të tjerë, të cilët dyshohen se kanë bashkëpunuar me punonjësit e ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimit.